De 100 years, in a similar video on Rados, sorry, do the long car parking, Chatrange, Sonegeta, Kudu Talai, Pash Kudu Hut, the Elaita, and the Cheshmira, Dita, and the Androvangir, and Yabonat Kuche, the Tit in Drechim Mashunjoya. Ti puoi preso mi ero a po' franga a po' dollaro ti puoi avere ta bling motore ne kerit spacca su c'è da con buon handukot io beh. Kube! Nuk do të më bëj rash një paket, apo që shumë i tha. Kuta. Që ti i rash, pa keri të më... Nuk më që... O që i rash, pra? Nuk e di që të shë una duhet të vi kaj prapa... Pi kaj prapa, pi kaj mara... Ta ishtë i mrenda... A rikfesa për para... Are... Bëni like, subscribe edhe share. A është ti, më në fu. Ku e gjetë? Që thash se kaj prava? Më mërë menja se kaj prava duhet. Ku të lupën veve? Vecë ma, se s'kom bërë kur gjëra. Au! Hajde në pak. Qofë se e bëj sudar, qëtu? O, këmë haru të ashti të ndroj bërzinë. Çuçka u bobe.
kukumbo sudar het kalacağım. Kalacağım kukumbo. Aynen o sabah ne hile. Kum del be. Blok i për nand. Shosho dire. Hadi ders bir su et. Du, tümler spara eta tableni motor para kerin.
كوتينا برا صديق كوتينا برشات متاكسي ما بو باري هيتشتو هيتشتو إذا برشي ملتيت جيجيشكيا إذا كتو من باري سهى باري شكرا إذا شميتي كومسوس Për 10 sekonda, 7 milisekonda, ku mësës. Qështu nëse së më japë 3.000 jera. 3.270. Mishë. Për 9 sekonda, 6 milisekonda, e kumë sos. Hajde... 3300. Nga dha. Qëtu? Për 10 sekonda, 10 milisekonda. Të shofim sa pare... Tre mie tre scesi borsi. Un fallo in ciao sei nini da giorno, ma lei è un cane nel progetto. Ora è per sari sempre up. Vuoi spaccare? Dash. Buone like, subscribe e lasciare. Se kur e bën një share më dihmoni shumë, edhe subscribe, më dihmoni gjithashtu edhe like, kur e bën një. Për një gjithë sekunda. Dimi. Jo, dimi, 3.000 mi këva. Për pak 3.000. Hajde, në heta përsërisi. Vëq pak. Në të bëjë sotar. Hajde, në... Qëka kesh bëjë të thënë? Nëjse. Yes. Për një mbë sekunda. Hajde, 3.000. E shofim atë në jape. A janë të një që të shma mirë? Ha? Ndukë që më mirë janë të uni. Në shpakë. Hajë. Jërashë. Bëni like, subscribe. Jam të thënë se shumica prej juve veç e mi këshirë një videot edhe nuk ma keni bo subscribe. Re 3.300 se parë. Të shofim sa parë në jam bo. Pas të 3.000. Të shofim amunë të apgjim motorin. Qëtu edhe edhe qëtu. Dhe blejna motorin vëtë e atë 4.5 sajde. Jo, adi 3. E blejt. Ajde. Të shofëm qëlej sa shpejt shko. A shkon ma ka dalë, a ma shpejt. Do shkon ma shpejt, ku di. Ti qëtu?
Ich will. Die Wiener, die nicht sehr geredet. Aber die Play. Dann fäsche. Schön. Heute Wiener Schatz. Der Wiener ist du? Ja, aber ja. Mir. Die Wiener sind nicht am Skampare. Kan på den isa sidan av en skåpan. Kommer något då. Skåpan då. Vet ska jag vi så det skåpan. Und so der bist du hit, der hit, der schiert. So dieser, also der da, der hit der schiert. Haydi be. Onun üzerinde Ali Bey'den Musar'ı önüme bağlayıp çalışmamı alıyor. Subscribe. Ve de şeyhemi videonun razı.